Përshëndetje edhe për juve në studia Fërdita, përshëndetje edhe për të gjithë shikuesit e gazetës. Asociacioni I Komunave të Kosovës ka paralajmëruar se komunat e Kosovës janë duke u përballur me një gjendje të vështirë financiare pavarësisht miratimit të buxhetit të vitit 2026. Nga ky asociacion ka njoftuar se pavarësisht prarritjes prej 23 milion euro, kjo është e pamjaftueshme për komunat e Kosovës, duke thënë se pavarësisht kësaj rritje, pra komunat e Kosovës rrezikojnë pra që të kenë edhe humbje shumë të madhe të buxhetit të tyre. Për të diskutuar për të gjitha këto zhvillime të fundit sa I përket pra gjendjes financiare të komunave të Kosovës, pranë vetës pra kam edhe Sazan Ibrahimin, kryetar I këtij asociacioni. Zotri Ibrahimi, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje Blerina dhe përshëndetje për gjithë shikuesit e Kanal 10. Si është aktualisht gjendja financiare e komunave të Kosovës? Po, vitin e kaluar kemi pas që buxhetet ndaj komunave janë rritë në vlerë rreth 23 milion euro. Mirë po, nga 23 milion euro, mbi 15 milion euro kanë shkuar për ngritje të pagave. Domethënë kanë marrë rreth 8 milion euro, të cilat janë shpërndarë në subvencione, në investime kapitale, në transfere e tjera. Mirë po, vitin e kaluar, komunave të Republikës Kosovës ju kanë marrë mbi 126 milion euro për shkak vendimeve gjyqësore, ku në shumicën e rasteve janë marrë mjete financiare për shkak të zbatimit të kontratës kolektive. Dhe nga ajo shumë e mjeteve financiare, rreth 27% ka shkuar në kushtimisht në xhepat e përmbaruesve, avokatëve dhe në procedura gjyqësore, që neve si asociacion e konsiderojmë një element I cili ka ndikim negativ nëpër komunat e Republikës Kosovës. Vetëm në 3 mujorin e parë të këtij viti, komunave të Republikës Kosovës mbas të informatave që I posedojmë si asociacion, janë marrë padrejtisht me 10 miliona euro. Po e marr shembull komunën e Prizrenit, të cilës komunë ju kanë marrë mbi 13 milion euro për vendime gjyqësore, ku rreth 12 milion euro ju kanë marrë nga mallrat dhe shërbimet. Domethënë, komuna e Prizrenit, komuna e dytë në Republikën e Kosovës me numër të popullatës, rrezikon që në vazhdimsi ketë probleme me pagesat e ndriçimit të qytetit, me pagesat komunalive në përgjithësi, domethënë ujë, sels, kanalizim e tjera, mirëmbajtjen e shkollave rrezikohet gjithashtu, dhe po kërkojmë nga niveli qendror që të zgjohet. Domethënë ka ardhur koha, momenti I fundit. Unë e mora shembull vetëm komunën e Prizrenit, po kam pas telefonata nga kryetari I Ravecit, kryetari I Ferizajit, kryetari I Lipjanit, kryetari I Malishevës e plot kryetar tjerë, cilët ankohen që komunave padrejtisht po ju merren mjetet financiare nga buxhetet e tyre për zbatimin e kontratës kolektive. Çka është edhe më e keqe, është që po I mirren mjetet financiare nga projektet cilat janë në zbatim e sipër, apo janë nënshkruar kontratat për zbatimin e projekteve. Dhe paramendoni tash, nëse komuna e ka nënshkruar një projekt për zbatim dhe nuk ka mjete financiare që ta paguajë operatorin ekonomik I cili e zbaton projektin, atëherë normal që operatori ekonomik ka drejtën ligjore që ta padis komunën dhe përsëri përveç se do t'i marrë ato mjete financiare, cilat janë të nënshkruara me kontratë, normal që do ta marrë edhe një shumë tjetër, e cila shkon për shkak proceseve përbarimore, gjyqësore e tjera. Domethënë, neve kemi pritur që qeveria e Republikës Kosovës ta merr shumë seriozisht këtë çështje dhe që të mos I lojnë komunat para bankrotit total. Domethënë, nëse vazhdon, paramendoni për një komunë 13-14 milion euro ju kanë marrë për 3 muajt e parë, nëse vazhdon ky trend, komunat e Republikës Kosovës do të mbesin pa mjete buxhetore për investime kapitale, gjithashtu për subvencione, për mallra dhe shërbime e tjera dhe normal që për gjitha këto qytetari I Republikës Kosovës do të ketë pasoja, sepse buxhetet e komunave janë miratuar në shtator të vitit kaluar, duke marrë parasysh që do ta kenë buxhetin ashtu siç e kanë planifikuar, dhe ai buxhet është I miratuar në Parlamentin e Republikës Kosovës. Edhe sot edhe komunës së Zubin Botokut është miratuar buxheti dhe gjitha komunat e kanë të miratuar, mirë po. Padrejtisht po I mirren mjetet financiare komunave të Republikës Kosovës për zbatimin e kontratës kolektive. Problemi tjetër është që gjykata komerciale, që nga viti 2021 I ka lëndë e komunave cilat kanë bërë ankesë në gjykatën themelore njëherë, dhe gjykata themelore I ka bartë ato në gjykatën komerciale, dhe ajo gjykatë është
duke heshtur. Kemi një dallim të madh sa i përket vendimeve gjyqësore që janë për mosëmdhënësve, asociacioni dhe komunat kryetarët kur nuk kanë qenë kundër kontratave kolektive, po neve si asociacion, si shtëpi e komunave, jemi kundër marrjes së mjeteve financiare padrejtësisht nga komunat. Si është e mundur që shumë shpejt gjykatat tona veprojnë sa i përket padive të ngritura nga mosëmdhënësit, kurse nuk veprojnë që disa vite për kërkesat e komunave, cilat janë plotësisht drejta, që të bëhet rimbursimi i mjeteve, cilat janë marrë padrejtësisht nga buxhetet e komunave. Është i domosdoshëm pra edhe financimi shtesë i komunave të Kosovës, pavarësisht pra edhe shumës së miratuar nga buxheti 2026. Patjetër, neve besojmë që këtë vit, sepse që disa vite radhazi nuk bëhet rishikimi i buxheteve komunale. Me ligjin për financat publike, deri në 5% të një vije buxhetore ka të drejtë ligjore kryetari i komunës ta bëjë atë ndryshim, pastaj shkon deri në 15% me vendim të kuvendit komunal dhe miratim të ministrit, dhe deri ministrit të financave, dhe deri në 25% duhet miratimi nga kuvendi i Republikës Kosovës. Nuk kemi pasur disa vite rishikim të buxheteve komunale dhe po shpresojmë që këtë vit Ministri Murati do t'ja lejoj, do t'ja mundsoj komunave të kenë rishikim të buxhetit, sepse nëse këto mjete financiare i mirën komunave nga projektet e ndryshme, atëherë ka mundësi që të bëhet realokimi i mjeteve nga vijat buxhetore ku nuk ka pas shpenzime dhe mund të mbuluhen kostot e shumë projekteve të cilat shkojnë në dobi të qytetarit. Në të kundërtën, sinqerisht, në bazë të informatave që posedojmë nga kryetarët e komunave, komunat rrezikojnë jashtëzakonisht shumë në mosbatimin e shumë projekteve të cilat janë të parapara me buxhetet komunale. A janë duke punuar të gjitha komunat e Kosovës me buxhetin e miratuar të vitit 2026? Po, edhe sot Zubin Botoku, cila komunë ka qenë e fundit, cila nuk e pat miratuar me kohë buxhetin e vet komunal, edhe sot do është miratuar nga Parlamenti i Republikës Kosovës dhe gjitha komunat i kanë buxhetet e tyre të miratuara dhe të parapara me ligjin e buxhetit për vitin 2026. Duke qenë se para pak muajsh pra e patëm edhe vëshimet gjë që i çoi pra komunat edhe në humbje shumë të madhe. A ka pas reagim nga qeveria e Kosovës për një kompensim të tillë? Jo, ende. Në bazë të kontakteve me kryetarët gjatë vëshimeve të ndodhura të janarit këtij viti, ende nuk ka filluar kompenzimi i dëmeve të shkaktuara nga vëshimet e këtij viti. Por ka raste që dëmet nuk janë kompenzuar edhe ndaj qytetarëve që kanë pas dëme gjatë vëshimeve të viteve të kaluara. Dhe neve kërkojmë dhe kemi kërkuar nga niveli qendror që të reagojmë më shpejt. Reagimi më i shpejt është që të kemi një vijë buxhetore të parapar nga niveli qendror për këto raste emergjente në nivelin komunal. Komunat nuk kanë asnjë kompetencë për rimbursimin e mjeteve financiare nga fenomenet natyrore. Me legjislacionin në fuqi, komunat i themelojnë komisionet vlerësuese, bëhet vlerësimi i dëmeve, ai raport shkon për miratim në kuvendin komunal, pas miratimit në kuvendin komunal shkon në nivel qendror dhe niveli qendror është kompetent për rimbursimin e mjeteve ndaj qytetarëve, ndaj bizneseve, ndaj infrastrukturës në tërësi, që ndodh për shkak të vëshimeve edhe fenomeneve të ndryshme. Po jemi dëshmitar të kohës që gjatë viteve të fundit për shkak të ndryshimeve klimatike, jo që e kanë prek vetëm Kosovën, po edhe shumë shtete tjera, po kemi dëme nga këto fenomene. Neve si asociacion kërkojmë që niveli qendror të ketë kujdes të shtuar sa i përket preventivës, të investoj në pikat e kuqe që po ndodhen në komunat e Republikës Kosovës në mënyrë që dëmet jetë më i vogël. Kemi aktivitete nga komunat. Kemi në komunën e Klinës, në kontaktin që kam pas me kryetarin Zenon Lezaj, ka bërë një intervenim me mjete financiare vetanake, komunale, dhe për shkak atij intervenimi dëmet cilat janë shkaktuar nga rreshtet e fundit kanë qenë shumë më të vogla se po mos të kishte qenë ai intervenim. E kemi në komunën e Malishevës, për shembull, ka problem me digën, e cila është ndërtuar në lumin Mirusha. Tash mirëmbajtja e digave, mirëmbajtja e lumeve si të tilla në tërësi i takon nivelit qendror, sepse një lum nuk rrjedh vetëm në një komunë, por rrjedh nëpër disa komuna dhe normal edhe në aspekti ligjor, mirëmbajtja e lumeve në tërësi
i takon nivelit qendror dhe po presim reagim të nivelit qendror e jo që pas një kohe të shkurt, do është zoti mos kemi vështrime të tilla, po tash për shkak fenomeneve natyrore, për shkak ndryshimeve klimatike, po ndodhin edhe vështrime, cilat në të kaluara nuk kanë ndodhur dhe presim reagimin e qeverisë, domethënë të ketë një kujdes të shtuar sa i përket preventivës. Përveç që janë kompetent për rimbursimin e mjeteve, janë kompetent edhe për investime nëpër komuna sa i përket parandalimit, marrjes së masave të parandalimit që mos kemi dëme ashtu siç kemi pas gjatë këtyre viteve të fundit. Zotëri Ibrahimi, faleminderit shumë për kohën dhe gjitha informacionet që i ndatë së bashku me